الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي والاعتماد إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Falëndrimet, lavdrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë. Dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam qojmë. Mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë në rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I nderuar xhamat, gjithë jemi dëshmitar se ne përcjellëm muajin e bekuar Ramazan, u munduam ta kryjm dhe përcjellim me nder dhe ndërgjegje të plot, duke bërë adhurime të lloj-llojta ndaj Allahut Azza wa Jall, adhurime të ditës dhe të natës, adhurime shpirtërore dhe fizike, adhurime materiale të tjera, kështu që u munduam në çdo aspekt ta adhurojmë madhin Zot. Allahu inshallah neve, juve dhe çdo besimtarit na I pas pranua këto adhurime. I madhi Allah mundin ton mos na I pas çu poshtë. I madhi Zot çdo lutje që kemi bën na I pas pranuar. I nderuar xhamat. Ramazani është një kurs mujor me cilin Allahu don ta edukon muslimanin, besimtarin, që ai çish duhet me u kon. Pra Ramazan edhe me u mbush mirë me iman, edhe ai me përcjell këtë ritëm edhe pas Ramazanit. E jo në Ramazan me adhuru Allahun, edhe më kur namaz apo ibadet apo në xhami mos më u taku te namazin e arshëm. Kjo është gabim. Kjo I ngjason Allahu Azza wa Jall e ka përshkruar një ngjarje në Kur'an, një grua e cila ishte prej Beni Israilëve, e gjeneratave të mëhershme, edhe kjo grua e kishte një lloj shprehi shumë të keqe. Tër ditën tjerte penin me atë veksh që I kanë thonë atë koha tërë ose gjuhët e mëhershme kanë përdorur vekshin e din plet çka është kjo. Edhe pasi ka përfunduar mbrëmje krejt punën e vet që ka bën, pra atë penin që e ka tjerë, në fund ka marrë dhe e ka prish krejt punën e tan ditës. Ashtu e ka pas shprehi. Ditën ka punu, në mbrëmje e ka prishën. Mu për këtë ngjarje Allahu e ceki në Kur'ani famulart. Dhe I tha Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe çdo besimtarit I tha me këtë fjalë: "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Mos u bëni sikur ajo e cila, pra ishte ajo mushura e cila tër ditën e tjerte penin pas një mundimit shumë të madh dhe në fund e prishte krejt. Pra ne u munduam që ta agjërojmë Ramazanin tan muajin
me agjërim ditën, edhe namaz, edhe Kur'an, mbrëmje me namazet të lloj-llojta, të taravive, e të natës, e në lloj-lloj nafile, edhe tash mas Ramazanit na me e prish ibadetin ton. Nëse ne e prishmi ibadetin ton, atëherë ne s'kemi bën kur gjë. Pse? Se në Ramazan punuam, mas Ramazanit e prishëm. Sikur ajo plaka e Ben Israilve, ditën punonte, natën e prishte. A ka kuptim, a ka logjik jo? Jo, kjo nuk ka kurfar logjike kështu me radhë. Po çka duhet me bën? Duhet me bën atë çka erdhi një shoku i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me emrin Sufjan ibn Abdullah radiallahu anhu dhe i tha, ja Rasulallah, o i dërgumi i Zotit, mësëm diçka çka unë asaj kur mos t'i ndam dhe kërkonin tjetër mos ta pyes. Mësëm diçka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua duke i thënë, Qul amantu billahi thumma istaqim, thuaj besova në Allahun dhe qëndro drejt. Çka do të thonë fjala qëndro drejt? Pra qëndro në fen e Allahut drejt. Qëndro në namaz o musliman. Çish qëndrove në Ramazan? Qëndro në Kur'an pas Ramazanit o musliman. Çish qëndrove në Ramazan? Qëndro në vepra të mira o musliman, sepse thash Ramazani shkoi, namazi jet. Ramazani shkoi, leximi dhe ndëgjimi i Kuranit duhet të ngelin. Ramazani shkoi, veprat e mira duhet të vazhdohen. Bile prej shenjave çka ti ke përfitu për Ramazanit është se ti kur e ke mbaru këtë kurs, ke vazhdu me kursin tënd. Për shembull, a ka logjik dikush me kry një kurs apo një shkollë edhe tani mas me marr profesion tjetër? Këtë kundër profesionit vetë. E po mirë, çka u mundohet i me atë shkollë? Çka u mundohet i me atë kurs? Çka u mundohet i me atë punë? Ose ai zanatliu i cili shkon 1 vjet, 2 vjet merr zanat, edhe në fund shkon që të se punon. Çfarë logjiki ka kjo? A kuptum? Pra, besimtari i cili ka mbaru mirë dhe me dignitet e ka mbaru Ramazanin, duhet të vazhdon edhe pas Ramazanit. Pra Ramazan ka kursi, tash është që duhet me vazhdu me kursin çka e morëm. Pra ata, pejgamberi i tha Sufjanit radhiyallahu anhu tha, qëndro drejt. Çish keve në Ramazan? Banu edhe pas Ramazanit. Adhurosh Allahun në Ramazan. Xhamiet i patën plot Ramazan. Pse pas Ramazanit? Namazin e sabahit i kishmi shumë xhamat sabah. Pse mas Ramazanit jo? Çka u bë? O vëllezër, qatë Allah, qka e kimi adhuru në Ramazan, qaj Allah duhet të adhuruat dhe pas Ramazanit. Një Allah është, Gjelle Gjelalu. E pse në Ramazan e adhurove Zotin ma shumë, e pas Ramazanit ma pak ose hiq? Jo. E si do mos tash që jemi në fillim të ditëve të pushimeve, apo nëse më lejohet me thonë ditët e darësmave, që edhe pak fillon sezoni i darësmave. A me harru atë ibadet atje? Qysh shkimen, më në menqet fjali, qysh shkimen, ose qysh shuhen, veprat e këqija me të mira, qashtu edhe të mirat me të këqija. Nëse ti ke bon Ramazan veprat të mira, tu kanë fshit këqijat inshallah, por runa Zot, nëse pas Ramazan ke bon veprat këqija, i ke fshi veprat e tua të mira. A kuptu pojentën e muhabetit? Pra duhet të qëndrojnë që shka thonë Muhamedi a.s. vetëm drejt, sepse Ramazani shkon, namazi jetë. Ramazani mbaroj, a ibadetet duhet të vazhdojnë e kështu më radhë. Teri kur? Teri që shka thonë Allah në Kur'an, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. O Muhammed, o ti besimtar, o çdo kushi, adhuron e Zotin. Teri kur? Teri sa që vjen vdekja. Nuk po du me hi shumë të vdekja, por a ju kujtohet juve që kur ka thonë Muhamedi a.s. kush e shqipton fjallën la ilaha illallah në momentet e vdekjes, a i do të jetë banori i xhennetit. E ti nëse ke jetu me Allahun, Allahu ka me nda mundësuën në momentet e vdekjes që ti me shqiptu edhe këtë fjali. Allah i na mundësu gjithë ja Rabbel Alamin. Por, kjo fjali ka kushtet e veta që ti dush më koni vazhdushëm me ta. Pse? Se Allahu po thot, adhuroje Zotin tënd deri sa të vjen momenti i vdekjes. Pra atë, Allahu tha në Kur'an, men amile salihan min dhakarin aw untha.
وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Kush vepron vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ne do të i bëjmë jetë të bukur atina dhe do ta shpërblejmë me shpërblimet më të mira për atë çka ka vepruar. Kështu që vëllezër të nderuar, duhet muslimoni të vazhdojë me vepra të mira. Duhet muslimoni të adhuron Zotin e vet, sepse siç thamë edhe më herët, Ramazanat shkojnë e vinë, por ibadeti duhet të ngel. Ai i cili e ka adhuruar Allahun Azza wa Jall në Ramazan, duhet të adhuron edhe pas Ramazanit. Kënë ngjarje, edhe me këtë po e përfundoj për sot. Ndodhi që kur vdiq Muhamedi alayhis salam, këtë ngjarje ju tregova gjatë Ramazanit, kur vdiq Muhamedi alayhis salam, për shokët e vet ishte pa imagjinueshme, pa pranueshme, nuk e kap ke logjike e tyne që për një men ne mujtëm me jetu pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se e donin fort. Kështu duhet ta don besimtari pejgamberin alayhis salam. Edhe ja që dashti Allahut, caktimi i Allahut, ka edhe vdiq Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe i kapi shokët e Muhamedit alayhis salam panik shumë e madhe. I kapi panika, saqë nuk besojshin. Derisa Omeri ishte pak më emocional, edhe tha, kush thot që ka vdek, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tha, unë do t'ja këpus kryt ati njeri. Lajmi të Ebu Bekri, thanë, Omeri, kur qësh po mundët, tha, me u bindën? Shka kamërë? Tha, qështu. Ebu Bekri i të bëj njerëzit, edhe ju tha, o njerëz, kush e ka adhuru Allahun Azza wa Jall? Edhe njerë, pe përsëris, o ju njerëz, kush e ka adhuru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Tha, prej sotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka vdek. Edhe i lexoj disa ajete të Kuranit. Por kush e ka adhuru Allahun? Allahu tha, është gjallë dhe nuk vdes kurr. E çka duhet me thonë me këtë? Ne thujmë, kush e ka adhuru Ramazanin? Ramazani shkoj. Kush e adhuron Allahun, Allahu duhet të adhurohet vazhdimisht. Pra bëhu njëri i cili e adhuron Allahun Azza wa Jall, e jo njëri i cili ka adhuruar apo adhuron Ramazanin. Le të bëhemi njerëz të cilët Allahu çish don, e jo çish neve na e kap ndjenja apo emocioni jon. Mos të bëhemi njerëz sezonal, por le të bëhemi çish ka thon Allahu Azza wa Jall. Dhasht Allahu Azza wa Jall bereqet në neve inshallah. I modhi Allah na i mundësov që ne të adhurojmë atë edhe pas Ramazanit, inshallah. Jo vetëm Ramazan, respekt ndaj Ramazanit, nuk kam kur gjë kundër tij, astakfirullah, por çish e adhurojmë Allahun, le të adhurojmë edhe pas Ramazanit. Allahu na i pranon adhurimet e tona. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.